Kush garanton që ky numër pasaportash, ky numër njerëzish mund të rritet deri në nivele të paparashikuara që të bëhet një çështje midis një çështje shumë delikate mes Kosovës dhe Serbisë dhe Bashkimit Evropian. Unë mendoj që Bashkimi Evropian në këtë rast i ka kontribuar thellimit të krizës së besimit mes Kosovës dhe Serbisë. Nuk ishte domosdoshme që të pajisesh ky të pranoj ky lloj grup pasaportash. Dhe unë mendoj që presionin Bashkimi Evropian duhet ta ushtronte tek qeveria e Kosovës, e cila duhet të pajisë me pasaporta gjithë shtetasit e saj serb, ku do të qofshin në veriun e Kosovës. Ambasador Çeku, pse besoni se u gjet kjo zgjidhje? Pse u bë kjo tolerancë dhe kjo trysni praktike ndaj Kosovës mungoi? Unë mendoj që kjo nuk është një zgjidhje, Alba, kjo është një ndërlikim i mëtejshëm. Por ju e quani kontributor dhe Bashkimin Evropian, ndaj po ju pyes. Po kontributor. A ka gjas praktike që Bashkimi Evropian në fakt ta bëjë më komplekse situatën e cila është pezull prej vitesh? Vetëm po e bën komplekse. Më lejo ta them, këtë po them, që Bashkimi Evropian nuk i di rrethanat në cilat është marrë ky vendim. Por Bashkimi Evropian në këtë rast po kontribuon për thellimin e krizës. Këtu nuk as nuk diskutohet më për zajednicën apo për asociacion të komunave serbe. Unë po flas për një popullat që po krijohet me këtë lloj pasaportash në veriun e Kosovës, një popullat i cili nuk e kontrollon as Bashkimi Evropian as Kosova. E kontrollon vetëm zyra e Kosovës në qeverinë e Serbisë, e cila tani ka të drejtën që kushdo që mund të paraqitet atje si serbi i veriut të Kosovës i jep pasaportën dhe e regjistron në regjistër që ky shtetas është shtetas, ky është serb që jeton në veriun e Kosovës, por ka një të themi një pasaportë me cilën mund të lëviz lirisht në Bashkimin Evropian. Në Bashkimin Evropian. Pra cili do që pretendon këtë shtetësi sot dhe ka të garantuar. Po, dhe nuk duhet që Bashkimi Evropian ta krijonte këtë luks që